Qëmendja të ndriçohet dhe të çelen syt. Mesazhe mbi leximet ungjillore, për të cilat bota kërkon përgjigje. Ju përshëndes të nderuar dëgjues të radios Ngjallja. Në pjesën e sotme të ungjillit, që shkëputet nga ungjilli sipas Lukait, kreu 7, vargjet 11 deri në 16, takojmë dy rrugëtime. Në të parin është Zoti që ecën përpara dhe e ndjekin nga pas të gjithë ata që dëgjuan mësimin e tij dhe që u entuziazmuan, sepse u mësonte të vërtetën për jetën dhe për ngjalljen. Rrugëtimi tjetër ka përpara një djalë të vdekur, të cilin po e çojnë në varr. Pas ti, vjen nëna, e shoqëruar nga një numër i madh njerëzish nga Naini. Njëri ishte marshim vdekjeje, kurse tjetri marshim drejt ngjalljes. Një rrugëtim ishte bashk me Krishtin, i cili nëpërmjet kryqit dhe varrit të tij do të udhëheqë të gjithë të vdekshmit në triumfin e ngjalljes. Kurse rrugëtimi tjetër çon një djalë të ri në varr në një mënyrë të pashpresë. Prandaj, edhe përshkrimi i ungjillit është i thjeshtë dhe i heshtur. Është një vejush, një djalë i ri i vdekur, shumë njerëz që e ndjekin drejt varrit, ku të gjitha marrin fund. Kemi edhe ne vëllezër shumë raste të varrimit të njerëzve tanë të shtrenjtë. Herë na karakterizon dhimbja dhe vajtimi, herë i shoqërojmë të afërmit tan me buzë të shtrënguara dhe sy të përlotur në kish për të psalur shërbesën e varrimit. Por brenda në kish, të gjitha ndryshojnë. Kisha jon psal me himne triumfale sigurinë e ngjalljes së të vdekurve. Nuk fluturojmë në re, as nuk ushqejmë ndjesi të gënjeshtërta. Krijuesi i himneve të kishës son, shikon me përgjërim vdekjen dhe prishjen, erën e keqe dhe kalbjen e ikonës së Perëndis brenda në varr. Vajton dhe qan për këtë frikë. Si është e mundur që njeriu i krijuar për jetën të gjendet para nesh i vdekur dhe pas pak të kthehet në ushqim të krimbave dhe të lëshoj erë të keqe? Vdekja është e frikshme dhe askush nuk e vë këtë në dyshim. Por Krishti e shndroi vajtimin në lavdi dhe të qarën në triumf të ngjalljes. Këtë të vërtet tronditëse, vetëm ne të krishterët mund të përjetojmë dhe të shpallim kur besimi ynë gjallërohet me pjesmarjen ton në Eukaristin hynore, kur mentaliteti ynë gjallësor na forcohet pa pushim nga kungimi me trupin e nderuar dhe me gjakun shumë të çmuar të Krishtit ton, atëherë vëllezrit e mi mund të kundrojmë me pendim në zemër të vdekurin. Por kemi një shpresë të sigurt dhe presim edhe ngjalljen e ti njësoj si edhe ngjalljen ton, sepse besimtarët janë gjymtyrë të trupit të Perëndi njeriut Krisht, dhe Perëndi njeriut Krisht që besojmë është Perëndia i të gjallëve dhe jo i të vdekurve. Në pjesën e sotme të ungjillit, Krishti ndjeu dhe mbështuri për vejushën e Nainit dhe urdhëroi djalin të ngjallet. Ishte një provë e fuqisë së tij mbi vdekjen, që të besoi edhe më shumë në personin e tij turma e njerëzve, e cila ndjek të dy procesionet. Ndoqët që mendja të ndriçohet dhe të çelen syt. Mesazhe mbi leximet ungjillore për të cilat bota kërkon përgjigje nga Mitropoliti Polianis dhe i Kilkisit, Apostol Papa Konstantini.